Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allah na madhuar falendrojm vetëm për këtë ndihmë dhe falë kërkojm. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjitha që ndjekin në rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndërua lëzër, edhe sot në këtë ditë gjumaje, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, do të vazhdojmë me disa porosi, këshilla të rëndësishme që i kontribuojnë me lejen e Zotit për mirësimit të adhurimeve tona, angazhimeve tona, përpjekjeve tona që të marim sa më tepër për shpërblime në këtë muaj të Ramazanit. Allahu Gjallahu Ala, kur ka folë për këtë muaj të ndëruar, si kur që kemi të cikë në fillim të këti muaj, Allahu ka thënë e jamen ma'dudat. Agjërimi që juve ju është bërë obligim, është ditë caktuara. Edhe me të vërdit kështu, ditë. Në njëta është ne jemi në treshin e fundit, nuk e hyrë, do në që nga nesër fillojnë 10 ditë e fundit të Ramazanit. Dhe do të thotë kjo për neve do të thotë se tashmë gjitha diskutimet, bisedat e besimtarëve janë të ndërlidhura me fundin e këtij muaji. Si më e përfundu dhe si më e kry ashtu si është më së miri. Muhammedi alayhi salatu wasalam e kemi përmend të ndëruar se gjatë tërë muajit Ramazan ka qenë i përkushtuar me angazhime të veçanta dhe specifike në këtë muaj. Edhe pse gjatë tërë vitit ka qenë në adhurim dhe ka qenë në punë të mira. E nëse ka dalluar Ramazani i pejgamberit alayhi salatu wasalam nga gjithë muajt e tjerë në angazhim, në punë të mira, në adhurim, në bujari, në dhënje, në afërsi me njerëz, atër brenda Ramazanit ka dalu në mas të madhe 10 shi fundit nga 2/10 e parë. Kështu që mund të themi lirëshëm se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë përpjekje dhe angazhim në adhurim në 10 ditë e fundit në atë nivel që nuk ka bërë në muajt e tjerë dhe në ditë e tjera. Nëse këtë e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atëherë së paku për neve është e kërkuar ta pasojmë. Së paku, nga se nuk ka e mirë që neve na duhet e që nuk ka armë të Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Dhe nuk ka e keqe që neve na bëndëm e që nuk në ka ndalu dhe nuk në ka kërku që të largohemi nga e Muhammedi alayhi salatu wasallam. E shto kësaj faktin se pozita ti tek Allahu xhallahu ala dallon nga pozita jonë. Allahu xhallahu ala e ka ruajtur pejgamberin alayhi salatu wasallam nga çfarë lloj mëkatimi. E që na nuk jemi kështu. Ne bëjmë mëkate, ne kemi lëshime, ne kemi tmeta, ndryshme, në forma të lloj-llojshme. Andaj edhe kjo tash duhet që na vëdëson që në këtë 10 ditë të fundit të jemi shumë më përkushtuar. Për shkak se të ndërua Lazar e kemi përmendur në fillim dhe duhet ta përmendim vazhdimisht se Ramazani është e vërtet që jep mundësi të shumë të më fitu. Në çdo sen Ramazani është shumë fish e shpëlime. Çdo sen. Çdo vepër e mirë që e bën në Ramazan është ndryshe nga jashtë Ramazan, gjithçka. Dhe kjo është përgëzim për neve, se mund të fitojmë këtë muaj shumë, mirë po. Ky përgëzim nuk është i vetmuar. Nuk ka vetëm përgëzim, do të thonë. Ki mundësi me fitu, mirë. Nuk fitove kur gjë kërkujt, jo nuk ka kështu. Ki mundësi shumë me fitu. Po nëse nuk fiton, nëse këtë shansë nuk e shfrytëzon,
e atër pa dushim se nuk mbetet çështja don indiferente, nuk mbetet çështja pothuajse nuk ka ndodhur kur gjë. Nga se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të ndëruar e ka përmendur në atë takim me Gjibrilin alaihi salam se sikur që i tha Gjibrili raghi me en fumriin edre ka Ramadan volem ju gëfërle është i pafat dhe i dështuar ai njeri i cili e arrin Ramazanin e ne kemi arrit dhe përfundon Ramazani e ne përshkrim ka fundi e që nuk i falen më katët të mon kërkohet nga ne një angazhim i shtuar për të pastruar se cili e din hallin e vetë se cili e din gjenin e vetë dhe nëse dikush ka ndoshta munges të kuptimi dur e qka me bo ne po a them shumë shkort të ndrullazër ne jemi udhëtar në këtë dunja jemi duke leviz në po hecim gjdo dhe që po kalan po merë diqka nga vetja jonë kështu e dunjaja po po merë diqka pe njeve deri sa të vije momenti i fundit dhe dalim nga këtë dunja pas kësaj njëri ju ditë në gjykimit rinjallet dalin nga varezat njerëzit dhe të tëtë si kurse del bima nga toka me fuqinë Allah Gjellë Gjellë hu nga se ai që i ka kryuar njerës herën e parë është i mund shumë dhe i fuqeshëm që me i rikthy prap një jetë pas që ta kam vdekur e kur të rinjallemi që ka ndodhë kur të rinjallemi ndodhë logaridhenja të japim logari për latë manuar për jetën tonë e në qofë se do të jemi të bindur këtë dhe duhet të jemi të bindur këtë se kene me dhonë logari për latë manuar në atë fletoren e jetës tënde që vazhdimisht me lekët përshkruajnë ne e kemë dy me lekët në krahë tonë që Allah ju ka thënë kiramen katibin kiramen katibin të më thonë ata janë që shkruajnë në mënyrë të ndershme tëra që ne e bëjmë në fletore në jetës tonë dhe kjo fletore do të nëzirët ditën e gjykimit dhe do t'i prezentohet çdo kujt për njëve aty është krejt që ka këna bu gjithë shka që ka e majmë me na e që ka se majmë në na që e kujtojmë na e që ka e harrojmë na Allahu nuk harran dhe aty nuk ka padresi Allahu thot la dhulme li jeum sot nuk ka padresi e tëra prezentohet e vogël e madhe ma dje disa njerës kanë mu befasu dhe kanë mu të meru nga preciziteti i shkrimit duke thënë ma li hadhel kitabi la ju gadiru sagireten wala kebireten illa ahsaha wa wajedu ma amilu hadira wala jadhlimu rabbuke ahada Allahu në Kur'an thët do të thonë disa njerës mirë për neve qëfar është kjo libër i cili nuk paskalon asë të vogël e asë të madhe pa e regjistru Allahu thot tër atë që e kanë bërë kanë me e gjithë para vetës e Allahu asë kujtë pa detë nuk i bënë asë nuk i ashtan e asë nuk i apaksan asë kujtë nuk i shtohet gjunao që se ka bo dhe asë kujtë nuk i mungohet se vape që ka bo së ndodhë kështu precis thot ne jemi duke e shkruar librin ton, në jetën ton, me fjalet tona, me veprat tona, me bindjet tona, me mendimet tona, me qëndrimet tona, me sjelljet tona, me gjitha këto, ne po shkruajmë librin e jetës ton. Librin e llogaridhënjes, që nesër me këtë libër, Allah të kene më dojtë për para. Kjo është e vërtet. Nuk ka pikë më dyshen këtë nga se Allah u ka thonë dhe kjo është qështje e përfundume. E tash, në fletorën që e ke,
Qfar kështë pas qef, mos me qenë që fitore? Së kështë pas e me konë që t'jopë. E ke pa përën njëri, që ka bu keqë. Edhe ja kanë shkru, kanë me qitë në gjyqë. Thotë, veqë që t'kjo mos e shko me mujtë me fshi, që tëse kjo bagi më rënën procesin, atëm. Me mujtë me fshi, atëm. Së kështë pas qef me konë që janë, në? Në dëshmin këndër ti, atëm. Nuk ish pasja. A ka diqka në këtë letore? Dhe pa dëshim se ka në ajdim që kështë pasja me e fshi. Nuk kështë pasja me qëtë fjallë, nuk kështë pasja që kjo rasht me këndë të letore në te, me mujtë me e fshi di qysh. A ka diqka? Ti edin për vetën tonë. E po tashë ki mundësi me e fshi. Nuk u pendu të ka lagje lehoala, shlyhet apë. E kjo është ta që neve në duhet. Ta pastrojmë libën e jetës nga reshtat, nga fjalet, nga dëshmit, që nuk kena qef me i pa ditë në gjykimit, s'kena qef me i pa këto. Fshije për është tashë. Shlyje. E kje mundësin tashë me e shlyje. Nëse vdes njeri ju, mbyllët e torja për. Shlyre amur fond. O krymo për. Ta njeri ka me dhonë krejt që ka ka ditë në gjykimit. Me mujtë veç një shkrojnë me e fshi, së fshi e të muatë. Ndaj, ti shlym reshtat e pa dëshiru më këtë dunja, sa jemi këtu, shly, sa të mund është fshi. Allahu Gjallahu Ala, na ka dhenë gomën që i fshin këtu. Cëla është e gomë? Pëndime. E sezona më e përshtatshme, më e mirë, më e favorshme për pendim, se Ramazan nuk ka. E kë Ramazan që gjitha këtu për i mundësën, ne jemi duke folë për fundin e ti të nëzërën. Ne jemi përën për fundin e ti. Në sot një avë, më abeti Bajramit bëhë të apën. Qysh falet, qka falet, kur, qysh të kalzot, regula, për fundimi Ramazanit, shkaj, përndaj, ditë numruara. Tëraja që ditë e kaluara, do më thonë, s'ka qenë, nështëta, me intenzitetin e kërkuar, s'ka qenë sa duhet, tash është mundësia me jadhon edhe një rend që të të poplonë, jepi edhe i rend mirë, duke shku ka fundi, apëto. Të kujdesin për të torët tona, nga se në basë duhet kërën me dhonë logari për Allah të madhua. Për këtë arsye, pejgamberi, sallallahu sallam, kur vend të 10 që i fundit, o thotë, Muhammedi Alehi Sallatu Veselam, e shtërëngën të rrypin mirë, në kuptim të ta që na themi, i përvil të mungët, tash o kuha e punë, s'ka vak më abet me bumonë. A i sa ka qenë rëndësishme, pejgamberi me ku me njerëzë. Sa ka qenë rëndësishme, a i më marë me përlimet e njerëzve. Shumë rëndësishme. Se krejt njerëz të a ju në këty. Ta në kënë ka qenë aktiv në këtë drejtim. Kur vend të 10 që i fundit, ju thonë të njerëzve, ma bëni halal. Ta është një 10 dit, jena të angazhuëm do punë tjera, i kena përvil mungë për do punë tjera. Andaj, a kena me i përvil mungë në mirë, a ju do është për në fillim, po, nështë ta se kena përvil mungë në mirë, te që tu, ta është përvil e mirë. O dhe dit që në krejtë, duke shku ka fundi. Mundo me i reduktu angazhime, sa të ke mundësi, jenë do punë që nuk lije, nështë normale a punë, jetë a vazhdanë. I po, sa të ke mundësi, reduktoj gjithë sen që të pengon në shfrytëzimin maksimal të këtyre 10 ditëve të fundit. Nga se në këtë 10 ditë të ndërua, vëllezër, në këtë 10 ditë të fundit është nata më e madhe e vitit. Nuk ka natë më të madhe se nata e Kadrit. E nata e Kadrit jenë mësu njerëzit, dhe më thonë, ta në Ramazanin, me konë të pavë mendë shumë, da nështë edhe heqë të raviz vinë, e vinë natën 27 të, mushën gjamija o borë ju në mushën 27 të natë, pëse, sënë dhe natë e Kadrit. I shkonë kalaja është të njeri që me ardhë vesh një natë, apo, edhe me në thonë neve, qka apo lodhë një, në një natë vija u ka përse ju, apë, i shkonë kalaja kjo punë, po nuk është kështu, apë, nuk është kështu.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thënë kërkojeni në 10 ditë së fundit. Që nuk kupton, në çdo 10 ditë është dikon. Po Allahu xhallahu ala shatit. Për më na lecu hala. Hala më na lecu. Ka thënë kërkojeni në ditë tek. Hepse 10 me kon, a dini sa është e anjinat? Khairun min elfi shëher. Allahu tha, më e dobishme, më e harit për juve. Në kësoj natë i ashin i harin ma fart, se më ju e pa Allah ymër, nimi muaj mërnua. Veç nimi muaj me bëhe sapi, jenë 83 vjetë. Nimi muaj jenë 83 vjetë. Allahu pëndë, khairun, Allahu pëndë, me mirë se nimi muaj, ku shëdi dhe sa ma mirë. Për. Nështë ta 160 vjetë. Nështë 830 vjetë, ku e digë nësë i ka? Veqë Allah për dhëtë, me mirë se nimi muaj. E kjo nimi muaj e këtu nuk është për me kalcu funin. Po për me kalcu të diqka që shumë është të përë. Me e këthy, ka herë na për shamu të nërëzër, do sene, do spjegime që kanë të bojnë me ahiretin, me botën tjetër. Do shpjegime që kanë të bojnë me gjenetin kërë, s'pi marën vesh mirë kërë, apë. Qka o të thonë që ki hoqë? E, kur po e këthim në rafshën e dunjas, me marë shemboj me pare, me marë shemboj me tuka, e, tani mirë për marën vesh, apë. Par në të për shemboj me ki, e ki një biznes punën, tanë vitin punën, munosh, e ki një dugojt voglë, apë. Edhe vjen një sezon e caktuar. Don ku i ki 5 ditë në vit me punu, 24 orë me punu. 50 ditë i ki, në cilën ditë, domethën produktin që e ke shit, 1 euro jashtë sezonës, tash kët produkt 1 euro brenda sezonës e shet 1000 euro. Tash, ato që e kështë 10, e kështë 10.000. E kështë qështu tash, veç ka 1.000 ashtu, apën. Ama kjo veç 50 ashtu, apën. Që ato 50, apën. Cëli pinive se merë vesh këtë punë, apëton, qështu të mja bu? A do të mi kalëzut i kujtë bënja kështu, te amonit, koftë, rrimos, le, jo s'ka lazim iq, e dim në që ka bujmë. Për me shqit një produkt, 1.000 euro. Nga se, do me thonë, ki mund si për 50 mi fitu, sa s'ki fitu për 10 vjetë. 50. Prandaj, Allahu Gjallahu Ala, jo në kuptim të fitimit dunjasë, jo në kuptim të fitimit caktuar të kësaj botet për kashme, po në kuptim të fitimit për herë shumë. Parë mëna për shambu, nëse në këto 5 dit, 5 net, je duke lexu Kur'an, edhe të gjenë nata e kadrit e timi Kur'an. Ata me lekt në krah në atë librin që i thash përshkrujnë. Ata nuk shkrujnë që një natë lexeke Koran. Jo, ata shkrujnë 1000 muaj lexeke Koran, apëton. Para mëna. Ti, tash nata e shkurt. Sa i ka pi iftarë ti në sifër? Shkurt. Ti, bo akia, gjysore lezën Koran. Një orë lezën Koran. Me lekt nuk ta shkrujnë aty një natë. Në filan nate, kjo robin e zekë, qatë, ja, aty është ku një mimuj në zekë Koran. Një mimuj, një natë këmë lezu, e po e ke gjithë natën e kadrë të fërë. Ti e përmenë Allah në këtë natë, bënë dhikër, la ilah illallah, subhanallah, alhamdulillah, me leku nuk e shkun një natë, e shkun një mimuj, e pëtën. Në sakja. Ti jepë sadak në këtë mujë, në këto natë, jep sadak dikujna. Meleku se shkun aty, ka dhonë sadak një natë, jo. Meleku e shkun, 1000 muaj jep ka sadak. Hitë se nalke. Parë mënat, ti me dalë për Allah të mandumë, të torën tonë, e ti për shambull, ke dhonë sadak, 100 vjetë vetë sadak ke dhonë. Asni, këtë, adin sa vjenë kënë peshore rënë, të Allah Gjallahu Ala. Ti një natë ke dhonë, e ke gjithë natën. Të Allah Gjallahu Ala është, e shku me 100 vjetë ka dhonë sadak shky. 100 vjetë ka netë edhe kjo, qëra. Pra, një shpjegim shtojtës.
për me kalu qysh është. Ti për shembull, kur ti jap sadak, sa zgat procesi i sadakës? Një minutë, i nxir, i jap. Apo? Sa zgat procesi i përmendjes Allahut? Le apo them gjysore, bën dhe kërlon. Një orë, sa dush? Apo? Tjerat? Tani më sa bo njëri flenë, pëse gjithë notë në kanë e qutë, ose shkon punë, ose ditë në angazhohet, është të sjenë në stop të në ditën, asë të natën. A më mfletorat e shkon që këj rabi Allah 83 vjetë, ditë të natë ka bo dhe kërë, se ma mi se nimi mujë, mujë që ka ka, ka dhe ditë dhe ka natë. Ata është me dhërët premi, ata është me madha, pëtën. Mundësi ata është me madha. Masë të treguemi, dhe mënë të pavëmendë shumë. Masë të treguemi, mënë neglijentë, por timit vëmendë shumë nga se pejgamberi sallallahu sallam i kushtët dhe vëmendët madhe kësaj natët të rëzërëpë. Pandaj, është në 10 disë në fundit, nuk është dikun të tërëpë, nuk është. është në 10 disë në fundit. Dhe të lëshoni rrugën veç pak këse kemi hoqën musafirë sëtë, veç pak. Aleykum sallam, hajde mirë se gëllu. Ullu këtu këdur. Aleykum sallam. Përndaj është me të vërtet është problemi madha. Edhe është në këto 10 dit, nuk është dikon tjetër, në këto 10 dit është. Mirë, po përmena inkëru dhe ma tjepër edhe rahmet për neve se nadhe në këto 10 dit shumë në doken. 5! Ani ka thonë pekamë shumë. Lipeni në natë te kapëtën. Kryqeja ka mundë si me kohë 21-ën, 23-ën, 25-ën, 27-ën, 29-ën, natë. Edhe pse shpresa me madhë është me qenë 27-ën, po me bo me livrit, na hu punësia në 50-ën. Andaj më së të qesëm na punën në rëzikë, që krejta i angazhim tani, me lo 27-ën. 50 janë krejta, 50 në vijim. Andaj gjdo sen në këtë, në këtë 10 ditësh duhet me ushtu në krasim me 20 e para. Gjithë shka, gjithë dhe jadurimit. Mirë për nënë tjetër të nëruar, ashtu si kur që shtohet aktiviteti, si kur që shtohet përpjekje vazhdueshme besimtare për adhurimet të lloj-llojshme, duhet që edhe të minimizohet deri në skajshmëri atje, më thonë, mëkatimi. Qëfarë do koftaj? Qëfarë do koftaj? Me gjuhë, me sy, me vesh, mundohë që bere që to 5 dit me e reduktu në maksimum dëgjimin. Bo në kështë sponin, pesh në i kërkjet saktu me fjallet mirë, që ashtë tjetë si jam ka një dhe. Ma betin filoni, tha, kjoja boni, që to bile, që to 10 dit bile mës të kena vesht e zgjatura për ma betet kota. Bile qëto dhe dhe t'jemi kujdes shumë në sytë tonë, apë. Kujdes, ka po ilëshën syta që ka po bëna, kujdes, bile qëto dhe dhe gjuha jote, dhe t'jetë gjithë mu, si kërësat pejgamberësëm, e lagur me përmendin Allah të vare këtë anë, apë. E lagur me përmendin e Zotët Gjellë Gjellë Muhurë. E jamin me adudat, ditë saktuara dhe shkojnë, apë. E kur shkojnë, taj na, me njera, mas bajrame, që ka thejme? Shkaj, bre, diqysh, smuj të mja. Na, që to i kem, na, dim që ka thojme? E po, për mos me thonë bash njejtë si vitë në kalumë, që kena me thona këto, po mos tjetë bash njejtë si vitë në kalumë, na kam betë edhe një periude caktuar, 10 ditore, që, si kurse e përmana, ti përvjeli mongët mirë, dhe të përkushtohemi në adhurim, me gjitha ato që, dhe më thonë, kena qef me i ponë fletoret e shkruara dhe ta shlim krejt ato që s'kena qef me ponë fletoret të shkruara. Lapsën e ki ndorë edhe gumën e ki ndorë. E ki fletoren për para, qka të dush shi e qka të dush kruj. Që ajo kur mshelet, do tjetë e që do të letëzohet ditën e gjykimit kër Allah në gjellohet ki me e takuohet. Allahu na i pastro fletoret tona, na i zbardh ftyra tona. Allahu Gjallahu Ala në dhash sukses që të pendohemi dhe bëjmë punë mira
dhe ditën e takimit me Allahun, Zoti na mundsof që të gjejmë të shkruara në fletorat tona vetëm atë që na gëzon. E asë si atë që na pikëllon dhe na mërzit dhe na dëshpëron. Allahu na boft që dita e takimit me të ti dita më e mirë e jetës tonë, më e këndshme. Kur do të marrim për gëzimin e madh të falës së mëkateve, se Allahu është i kënaqur me neve dhe se shpëlim për neve është xheneti. Të nërë vëzër, sot kemi mësafer profesorin e ndëruar nga medreseja Muharrem Efendi Tërnavën, i cili ka në kuadrë të aktivitetet që i organizonë në kryesia Bashkisë Islame, bashkënimi medresen, e në ndërën sot me hydëvën e ti, i Zotë i shpëllive të ndëroft, edhe ne gjithashtot, dhe më onë, me që nuk jam në hudëbe, atë porosin që e kam dhenë në hudëbën e kaluar, po është tash me dhenë lidhe me postën që është e kërkuar, do të thot nga Bashkia Islame që me vendos edhe në këtë gjuma që me kontributë juaj të mbulohen harximet dhe gjitha nevojat tjera që i ka Bashkia Islame. Shpresoj në kontributin e juaj dhe solidaritetin, Zoti ju shpërbleft, safa tregon sot keni mundësi dhe përgatitemi për me dëgjuar zonin, Zoti ju shpërbleft. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima katira.